Kontrolli i lartë i shtetit ka kaluar në si të plotë realizimin e projekteve rrugore në ndërtimin e bypassit të Fierit dhe të Vlorës. Në këtë të fundit, të rishet vëritja për mungesën e konsultimeve, por dhe me ndryshimin e shpesh të projektit. Më konkretisht, në raportin e përfunduar në qershor, theksohet se si pasojë problemeve me shpronësimet, ende nuk ka një lejë ndërtimi. Pas ndryshimit të projektit fillestar të dorëzuar nga ana e projektuesit BOE A dhe S, rezulton se objekti nuk disponon akoma lejë ndërtimi. Nuk është dorëzuar sheshi i ndërtimit, punimet në teren nuk kanë filluar dhe janë ende në proces. Procedurat për shpronësimet thuhet në raport, ndërsa shtohet se kompanisë i është lyer vetëm pagesa e TBSH-s por jo e detyrimit për situacionet. Ndaj dhe kërkohet ndërhyrja për të mos sjellë një risk të shtuar për fondin shqiptar të zhvillimit ndaj riskut të paraqitjes për ankesat për vonesat në kryerjen e pagesave. Nga ana tjetër, edhe në Fier ka vonesa në likuidimin e TBSH-s, ndërsa në 35 raste raportimet për realizimin e dispursimeve dhe shpenzimeve nuk janë dorëzuar në MFE. Gjithashtu, në dy projekta ku punimet janë në proces, nga ana e mbikëqyrjes të punimeve në pagesat e ndërmjetshme janë certifikuar punime të pakryera në vlerën totale 68.252 euro pa TBSH, si rritje e kostove të tyre e paparashikuar në vlerën e 4.615.797.54 euro pa TBSH. Pas shpalljes fituese të kompanisë italiane Serenissima, punimet pasuan me një kalvar zvaritjeje. Në vitin 2017, qeveria Rama prokuroi nga e para projektet dhe në 2018 u shpallën kompanit fituese. Bypassi i Fierit është 22 km dhe a i Vlorës me një gjatësi 29 km. Kostoja e të dyve projekteve është afërsisht 75 milion euro.